sot me gjosht gësht o mrina në krushet mohe po e zgjeva njo që qëtash krushjone që ki bëstan i mirë po son e hadoroku me unë kërbëstan me mu në këshore në otin këshore do të marrë me mu e me unë kërbëstan po son këtu edhe ki bëstan është bëstan krushes mohe në unë kënë shenë Po, po, edhe kej që të në shesh jam u këshin hotit, që sheshi u këshin hotit, o, edhe që të në adorokut me përshëndetmi, ta përshëndetmi në adorokun me këtë mikun këtu, edhe u këshin hotit o të në këshirë busqeshur. Ja, që krusion të këshire mirë, po kalojnë mirë, pi kupinit, ej, Që t'i rrush Jo, ko, alo Mos pasani Jo, që Jo, bostonin maj mirë, ku me mor Ej Pa moje bre që shto ti Moje, moje mirë, ali Moje mirë, musim dhe o t'i ndizu Kjo është krucione, që kanë punu krucion, edhe zemër, kejtë zemër, me atëro ku panderes. Në ati besojnë që onë detit, ashtë? Këto në onë krucione, që, që, qëre, e, do t'i në shkërbjes. Ete që e omë. Dhe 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 Lajfo, po ca Muhammed ma kalon telefonin e vetë. Po ca Muhammed? Ka hin Lajfo. 4 euro merre. 5 është jetë përbes. Hej, kura? Mos shoj. Au. Në krushe pas ma. Pip, një është... Bërë me në avisht pak? Që, rrushit që veç pak. Rrushit a ovecit edhe specat. Që, që dhe specat tu.